Në vijim të komunikimit të përditshëm, ju bëjmë me dije se vazhdon puna në teren për identifikimin e rasteve të reja dhe gjurmimin e kontakteve të rasteve të konfirmuara pozitiv. Në 24 orët e fundit, janë testuar 162 persona të dyshuar, prej të cilve janë konfirmuar 7 raste me COVID-19. Deri në këto momente, janë testuar 3385 raste të dyshuara dhe prej tyre janë konfirmuar pozitiv me COVID-19 416 raste. Duke ndjekur ecurinë e këtij infeksioni në grafikun e shpërndarjes së rasteve të dyshuara dhe të konfirmuara me SARS-CoV-2 sipas ditëve, vihet re një trend i qëndrueshëm i rasteve të konfirmuara. Betejën me këtë sëmundje e kanë humbur deri tani 23 qytetarë, me gjithë përpjekjet e jashtëzakonshme të personelit shëndetësor. Gjatë 24 orëve të fundit, 17 pacientë të tjerë janë shtuar listës të shëruarve, duke e çuar numrin e të shëruarve nga COVID-19 në 182. Ju informojmë se në shërbimin infektiv, aktualisht janë 50 të shtruar, 6 prej tyre në terapi intensive dhe një pacient është i intubuar. Ndërsa në spitalin COVID-2 Shefqet Ndroqi, janë 6 pacient të shtruar, ndërsa 4 pacient prej tyre janë të intubuar. Në dy spitalet COVID, aktualisht po marrin shërbimin 56 pacient. Harta e të prekurve nga COVID-19 zgjerohet në Tiranë me 3 raste, në Shkodër me 4 raste. Shpërndarja gjeografike e rasteve pozitive është si vijon: Tirana 199 raste, Durrës 38 raste, Lushnjë 5 raste, Elbasan 15 raste, Fier 32 raste, Kavaj 8 raste, Rogozhin 4 raste, Korç 17 raste, Vlor 5 raste, Shkodër 49 raste, Lezhë 14 raste, Berat 2 raste, Has 12, Kruj 5 raste, Tropoj 4 raste, Puk 4 raste, Mirdit 3 raste. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i kërkon qytetarëve të vijojnë të respektojnë masat e distancimit social. Është e rëndësishme që masat e kontrollit të infeksionit të respektohen maksimalisht edhe brenda rrethëve familjare, duke shmangur vizitat tek të afërmit për çdo lloj arsye, për të parandaluar transmetimin e COVID-19. Nëse keni shenjat të sëmundjes COVID-19, telefononi numrin e urgjensës 127. Për çdo pyetje apo informacion rreth COVID-19, telefononi në linjën e gjelbër 0800 40 40.